Erdi pari si një koqiri ceremonis. Njëjtë para kohë arrin edhe mysafiri kryesor. Mbaseri Fat Latifit e ambasadorit Jeffrey Hovenier u adha këtë mësim jeta në Amerikë. Pak më të vonshëm janë shefi qeverisë kosovare Albin Kurti dhe para shtetit Vjosa Osmani. Të gjithë këta u mblodhën për të dorëzuar, pranuar kontingentin prej mbi 500.000 doza të vaksinës Pfizer të dhuruara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ti u bëj thirrje prindërve që ti vaksinojnë fëmijët e tyre, shtatë zënat dhe nënat gjithënse duhet të vaksinohen gjithashtu. Pos që dha këtë mesazh, ministri e luajti pa ndonjë telashe dhe rolin e moderatorit. Jo, për një fjalim rasti, ku kënaqësin të ftoja. Ndërkohë, kujdesej të plotësonte agjendën e Nikoqirllëkut. Ambasadori amerikan rikujtoi se kjo është hera e tretë me radhë që Kosova merr vaksina falas nga SBA-ja. Me këtë dorëzim shtesë tani, donacioni SBA-s është i mjaftueshëm për të vaksinuar 30% të popullatës së Kosovës me të dyja dozat. Presidenti i vendit e krahasoi donacionin me një ndihmë tjetër të madhe të Amerikës. Atëherë na shpëtuan nga vdekja prej luftës. E sot na shpëtuan nga virusi COVID dhe të gjitha variantet e tij. E shefi i qeverisë u krenua me suksesin e fushatës së imunizimit. Gjatë dy valve më të fundit të virusit korona, atyre të variantit Delta dhe të variantit Omicron, Kosova ka arritur të mbajë në minimum kostot njerëzore. Për këto 10 muaj të imunizimit janë administruar mbi 1.8 milion vaksina, ndërsa me ardhjen e kontingentit të ri janë në stok rreth 900.000 doza.